It's bricky. Okej. A e doni më shumë mamin a babin? Ja, qa kjo pyetje të dy? Do të thënë, do flej gjumë tani. A brik? Që s'vërtet pyetja jote? Kjo është pyetja. Kjo është Pyetja si për me na thonë ne. 100 miliard dollarë. E lejmë këtu muhabet tani dhe flejmë? Po. Se ja bën e qefin le ta thonë ajo. No. E më brik, më brik. Tani e bona thjesht për shaka, kështu që tani isha thonë mja fut gjumë. Një pyetje të fundit. Ja meriton më tepër. Për jo, jo, për përgjithësinë e temës. Tani kush nga ju të tre Ai sa ka net në bik, i ka bërë këto lloj temash kaq të thella me ndonjë njeri tjetër. Unë më sa Me Stinën kam fol për gjëra të thella, po kjo kjo është një nga kjo është një nga bisedat më të thella që, domethënë një nga bisedat më më të veçanta që kam bërë në program. Edhe unë. Me Stinën po. Ore kaq të thella. Edhe duhet me thënë bravo për Mateon që e ka nis këtë, që e inicioi këtë gjë. Brikena me Stinën, jo. Po s'kam po Brikena me Stinën këtë lloj muhabete shoh. Me Stinën po. Ne po themi kaq thella. Po. Ça teme për shembull? Thella. Ua, ti me këto përgjigje dhe gocë. Ti, ti e ke shpirtin e kundërshtimit në përgjithësi, po kundrejt meje e ke dyfish. Nuk më kujtohet kështu çfarë çfarë, ama di që kena bo bisedat. Thella. Si çfarë tema thella? Çfarë tema e the? Kjo, thella. Po pra, kaq. Po, kaq. Po maj, uli çik më poshtë që të më zë gjumi duke pa Brikenën, se s'më zë gjumi. Ai sorry. Përfitoj sa e kam kaq afër. Bravo, të gjithë. Po ti ti the që kjo po rrezaton, po po bën shumë dritë apo? Po s'ka gjë pa gjumë të rri, mjafton ta po kemi. Kjo tash nëse e kqyr ti nuk të zën gjumi. Po le mos më zë gjumi, po pa ata këtu pa gjumë të rri. Po tash po bjen kontradiktë. Mja mjafton prania. Mendimet e tua deri. Po çfarë bëj? Dashuria në jetë zën kontradiktë. E di si do më kishte zënë gjumi tu mu e manj? Kisha në vendin tat. E. Dhe duhet ishte. Po të kisha në vendin tat, të ja kisha kap unë dorën, më kishte zënë mu gjumi tu tash. Çdo flet dorë për dorë Mateo sot jo. Je krenar që je në vendin tënd. Jo, Mali është aq shok i mirë sa mu ma la vendin e vet pa ja kërku unë, po. Është shumë djalë i mirë Mali. Jo, unë sa e thash, ma dha vendin e vet pa ja kërku mu fare. Edhe bile ma tha pare, më tha Brikena kështu kështu, edhe unë i thash e dëgjova, thash, po s'ka problem, thash, me që të ka thanë vetë. Edhe i prap, i vuni duart ndryshe që dilja unë. Kështu që për Malin, respekte. Edhe për Stenaldon respekte, e di vetë ai. Minimumi. Kurse për Brikenën, meriton një puthje në ballë, se aty puthen princeshat para se të flenë gjumë. Vetë fakti që e ke thënë është si me ba, në rregull. Po mirë, pa, ja ide. Po më thash ty ka frikë me tash me doni përqafim se të zgjat duart fare, po? Jo, përqafimet nuk i kam qejf, faleminderit. Po që, s'ka gjë, dhe si ka. E... Pa mre të e hiq dorën natën. Ti të flejtën, të flejtën, të bë kështu. U kapeni kështu, a keni kap me gishta? E kena. Po rregull, as nuk lçohet, s'ka shans. Mal zemra ime mos më lço dorën. Po pra po dheu qa është mi? O sharrova. Po ku është ai ujtje? Stenaldo. Ej, një ujë e kisha pija. Ku janë ujat? Do me gaz, me edhe po Me gaz, deshe ti me gaz. veç me gaz ka po. A do më që mu ndru edhe hi Jo, në banjo perfekt. dhe i herë. Jo më se kemi ujë. Sigur. Po, valla. Le, le, le se kam kap. Ej, a ka me gaz që nej Stenalu? Stenalius. Malius, ja vlla. A ka me gaz? Më duket Brikena, është një janë anesë, janë tre ujë. Janë ndej ato me gaz, mali. Ha mirë. Ja, po. Është qele. Është me qelë. Ajo që i qelë. Me V shte? Qel? Unë kam piti ku? Jo, nuk është. Me V. Po pra V, thash fillim. Ose dhëmballa.